Welcome back to Shqipify. We're continuing our series of verbs in Albanian, and today we have the verb shkruaj, which means to write. We will conjugate it in the present and future tense and give some examples as always. Let's get started. In the present tense, I write, unë shkruaj, I write, ti shkruan, you write, ai, ajo shkruan, he or she writes. Ne shkruajm, we write, ju shkruani, you write, ata or ato shkruajn, they write. For example, unë shkruaj letra, I write letters. Unë shkruaj letra. Ti shkruan në fletore, you write in the notebook. Ti shkruan në fletore. Ata shkruajnë ese, they write essays. Ata shkruajnë ese. In the future tense, I will write, unë do të shkruaj, I will write, ti do të shkruash, you will write, ai or ajo do të shkruaj, he or she will write. Ne do të shkruajm, we will write, ju do të shkruani, you will write, ata or ato do të shkruajn, they will write. For example, unë do të shkruaj një libër, I will write a book. Unë do të shkruaj një libër. Ti do të shkruash një raport, you will write a report. Ti do të shkruash një raport. Ai do të shkruaj një artikull. He will write an article. Ai do të shkruaj një artikull. As always, a practice paragraph using the verb in both tenses at the same time. Çdo mbrëmje unë shkruaj në ditarin tim për të mbajtur mend përvojat e mia. Every evening I write on my diary to remember my experiences. A shkruan ti në një ditar? Do you write on a diary? Nesër Toni do të shkruaj një artikull për gazetën, ndërsa ne do të shkruajmë një raport për projektin. Tomorrow, Tony will write an article for the newspaper, while we will write a report for the project. Jam I sigurt se ata do të shkruajnë edhe ide kreative për planin e ardhshëm. I am sure they will also write creative ideas for the upcoming plan. One more time, only in Albanian. Çdo mbrëmje unë shkruaj në ditarin tim për të mbajtur mend përvojat e mia. A shkruan ti në një ditar? Nesër Toni do të shkruaj një artikull për gazetën, ndërsa ne do të shkruajmë një raport për projektin. Jam I sigurt se ata do të shkruajnë edhe ide kreative për planin e ardhshëm. A vocabulary list from today's examples: letra, letters, letra. Fletore, notebook, fletore. Ese, essay, ese. Libër, book, libër. Raport, report, raport. Artikull, article, artikull. Mbaj mend, I remember, mbaj mend. Gazet, newspaper, gazet. Përvoj, experience, përvoj. And that's how we use the verb shkruaj in both the present and future tense. Practice these conjugations, make sure to write some sentences in the comments as always, and if you're serious about becoming fluent in Albanian, send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell so you never miss a new lesson from our channel. See you in the next video.